Një 17 vjeçar ka vdekur në mënyrë tragjike në qytetin e Sarandës, pasi ashensori I lokalit ku po punonte I mori jetën. I riu është identifikuar si Antonio Deliaj dhe punonte në lokalin Orange si ndihmes-kamerier. Ngjarja e rënë ndodhi një orë pas mesnatës së të shtunës dhe shkak për aksidentin fatal ishte këputja e kavos së ashensorit, I cili përdorej për furnizimin e lokalit. Në momentin kur gjeti vdekjen, I riu ka qenë duke marrë disa kolime ujë në bodrumin e barit, ndërsa sapo ka hyrë në ashensor, një nga kavot horizontale të tij është këputur, duke e goditur në kokë. Për pasoj, 17 vjeçari humbi jetën menjëherë. Burimet thanë se kamerieri, një I afërm I pronarit të lokalit, ishte nga fshati 6 I Sarandës. Ndërkohë, policia e Sarandës ka arrestuar 43 vjeçarin Lulzim Allkushi si përgjegjës për montimin e ashensorit, ndërsa shpallin në kërkim pronarin e lokalit më të madh të qytetit bregdetar, 37 vjeçarin Spiro Iljazi. Vet pronari nuk është një emër I panjohur për drejtësinë, pasi në qershor të 2021-shit ai u plagos si pasojë një atentati me kalashnikov. Ndaj tij u qelluan 20 herë, duke çuar edhe në plagosjen e një turisti shqiptaro-amerikan.